Firma ndërtuese për përmirësimin e asfaltit në lagjen 13 plazh, pranë zonës së ashtu quajtur Rrota e Kuqe, u përball me rezistencën e banorëve të kësaj lagje për ndalimin e punimeve, pasi sipas tyre fillimisht duhet të hapen kanalizimet dhe më pas të shtrohet asfalti. Unë kërkoj që rruga mos të bëhet pa u bër kanalizimet. Asnjë gjë tjetër nuk kërkoj, se vuajmë ne këtu, nuk vuajnë këta. Këtu mbytet që lagje komplet. Mos bëni asfalt pa u kanalizimet. Ka i di, më tepër nuk di. Çfarë do të bëjë sot këtu ju? Hapni kanalizimet, pastaj bëni asfaltin. Ne nuk jemi në konflikt. Ne jemi në rregullim me policinë bashkiake. Ne s'po bëjmë grevë që të zinë me policat. Ne po themi të drejtë që i takon. Në qovë se bënë gjyshtet, se bënë tikin. Ne nuk jena kuna zhvillimit, kuna rrugës, jena kuna atyre se duhet i plan rregulluar, duhet këtu në të ndetë, apo vendetja dytë. Këta vinë me shtruë, me asfaltuë, pa hapë kanalizime, ne jemi gjithë si familjarë që mjëtë me nujë. Për këte për protestojmë ne, për këte për ankuemi ne. Punimet e shqyqyllet i bojnë, po të venë kolektorët, më sërnet të hodhin atë qik asfaltit të hodhin me i fjallë. Hajtë ma i thonë që... Po të shkojmë i fjallë të kërkojmë, po ku të kërkojmë, nuk e tim. Ne po kërkojmë i fjallë vi përgjesit, vi inxinjeri, s'ka asë përgjes, asë inxinjer. Një oftova policinë, mi fjallë që të nëndimojnë në këte këra, kjo është i qitha. Banorët protestuan duke ngritur zërin e tyre për shqetësimin që u vjen nga mungesa e kanalizimeve dhe kërkuan pezullimin duke ndaluar fadromin dhe mjetet e tjera të ndërtimit të nisnin riparimin e rrugës. Policia bashkiake dhe forcat e rendit nuk mundën të ndalonin kur ngritjen e banorëve të kësaj lagje. Ky investim është pjesë e fondit me vlerë 80.500.000 lekë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për përmirësimin e shtresave asfaltike në 10 rrugë të qytetit të Durrësit.